Dhe vetë me gjë kriminalistike që kam është një pak me hil. Masëm kujtohet. Jashtë. Shfaqet një pistolet. Që thot, ti apo ai rusti me mend të shënë si ka. Kjo pistolet në fund të pjesës 2 duhet të shkrep. Kontrollova adresën bathore. Të gjithë, dy kushurim të gjajnë, galin dhe vajzën. Kam përshtypjen që nuk janë të regjistruar. Nuk janë sistem dhe nuk figurojnë për asgjë. Po pse mi solle këto? Do të pyesësh tek antidroga. Ishin listën e tyre. Dritani është dyshuar? Ja, aty i ke. Çfarë e ke vetë ngjalli? Dritani ka filluar të shpërndajë drogë që ku ka ardhur në qytet. Ai ka punuar me një djalë të quajtur Edi Hajdari. Mos e lini të largohet nga izolimi. Ajo është Kela. Strefi liroi para 5 minutash. Si është gjendja në apartament? Asgjë dyshim. Në gjë tjetër? Froku është lart. E dashur telefonoi 20 minuta më përpara. Në një ide për kohën e vdekjes? Nuk duhet të jesh ndonjë ekspert kuptor se sa kohë ka që ndodhet këtu. Më gjeni dajin e tij. Ka shumë mundësi që të jetë nisur për morgë. I informuat familjarët? Sa po njoftuam, nëse ke fjallin për të. Një nga tro shumë këtë njëjarjet. Policia Valbonës raportoi si rrjedhje gazi para një jave. Duhet të di se çka ndodhur me Nikën, si vdiq. Diçka më thotë se vdekja e tij është fillimi gjithçkaje. Pa? Do të bërë certifikatë e vdekjes. Do të më leje për transportin. Ishin porove si tjera. Plus kësaj do më 25.000 euro.
Ke kohë të dëgjosh një histori? Kam gjithë kohën në botë. Është e shkurtër. Dhe sa ka patur burra për njerëzve, që kërkonin ndihmë për disa xhintëve, dhe ashtu u ashtonin edhe më shumë arrogancën. Kurse ne kena pasmenu se asë njerëzit e asë gjindë të këflasin rrena për kita zi me fjallët e Allahut. Dhe pse mendon ai që është një gjindë? Unë nuk mendoj. Unë jam. Ty të duhet një psikolog dhe jo një hoxhë. Shpate. Ka që i pa dukshme të dukem? Jam i za me punë deri në fytë. E po tentojnë të ambientojmë në ambient të rriqë, në kësë jelë ti. Dhe më farën që ose nuk përshëndes kur hynë në shpi. Gjithë të ikë. Jam i bindur për këtë.